Një defekt në sistemin e shpërndarjes së internetit ka paralizuar punën për pajisjen me kartet e shëndetit në poliklinikën Shkodër. Nuk është punuar as ditën e martë, as të mërkurën dhe nuk besohet që do të mund të punohet as ditën e enjte. Qytetarët paraqiten këtu për të aplikuar për kartën e shëndetit, por detyrohen të kthehen mbrapsht. Vjenim shoq dje nuk ka internet. Rrin tre sahati këtu mas deret, as e qon kryt kush me dal pakten. Për respekt, për edukat, me thanë nuk ka internet, po nëryhen e për dhoma njate. Erdha dje, ishte prishur, sëtë për ashtu. Të stojnë nuk ka internet, që e dim. Personeli që shërben për aplikimin e kartave nuk pranon të prononcohet rreth defektit, duke lënë të kuptosh se është problemi serveri qendror në Tiranë. Në fakt, nuk është hera parë që sistemi shpërndarjes së internetit nuk funksionon në qendrat e aplikimit të kartave të shëndetit, gjë që ka sjell her pas here surdhati të qytetarëve me disa ditë. Nga ana tjetër, nuk kemi dëgjuar që kompanitë e shpërndarjes së internetit të penalizohen për mos respektimin e kontratave që kanë me institucionet në rastin konkret me Ministrinë e Shëndetësisë.